Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama premton para të rinjve të Petrelës se pasardhjes së socialistëve në pushtet do të reformohet sistemi arsimor në vend. Sipas Ramës, ai aktuali nuk ofron asnjë perspektivë për të ardhmen, duke premtuar se pas 23 qershorit situata do të ndryshojë. Ne jemi vendosur që t'i kthejmë shkollat në qendra komunitare. Ne jemi vendosur që t'ua kthejmë investimet prindërve tuaj, që sakrifikojnë shumë për t'ju çuar juve në shkollë. Por njëkohësisht t'ju kthejmë juve në fund të këtij rrugëtimi investimin e energjive, të kohës dhe të mundit tuaj për t'u pasuruar me dije. Kryetari i Partisë Socialiste u kërkoi të rinjve të përfshihen në politikë jo vetëm përfitorën e Partisë Socialiste, por dhe për të realizuar ndryshimin që do të kthejë besimin tek ta. Në programin ton ne kemi një zotim, një zotim themelor, që vajzave dhe djemve të vëndi, të ju japim arsye të besojnë se ëndrat dhe shpresat e tyre janë plotësisht realizueshme nëse së bashku fitojmë zgjedhjet e ardhshme dhe së bashku e kthejmë fitoren në një instrument që të hapi rrugë të reja dhe perspektiva të reja për çdo vajzë dhe djalë të këtij vendi.